perspektive Kosovës, unë mendoj për shumë të mund ishte besnik hasi. Besnik hasi. Ska shqiptare, ka bërë qartë. Superkupa Italisë, jo vetëm Spanja, por edhe Italia është bërë në Arabi. Teatri nëmër 2, është sonde. Ndeshja e parë, se tani ka ndryshuar dhe formati i Superkupës Italisë, zhvillohet në Arabi, pra luhet gjithë kampionati dhe kupa në Itali, po finalet do ta shohin arabët. Do më thënë, kemi arritur në këtë pikën që Henderson ishte në Arabi për 30 milion euro në sezon, mbaroi 6 muajt e para, tha nuk du as një lek, vetëm t'iki nga këtë. Edhe iku dje, Arizajax. Si turist, nuk ka marrë as një lek, zotëria, zero. Këta po shkojnë si turist. Nuk dua, tha, as një lek, vetëm të lutem t'iki të luaj në Europë. Superkupa e Italisë, çfarë? Superkupa e Italisë për mua është një dha historisi me Superkupën e Spanjës. Do jetë një teatr, nuk është futboll. Për aq kohë sa që le të themi, janë luajtur të dyja kompeticionet në shtetin mëm, dhe shkon tani zhvendoset Superkupa në Arabi, do më thënë, në djenin time nuk janë asë njëmi tifoz italian që shkojnë dhe shojnë. Janë 4 skuadra, le të themi fituse e kampionatit që është Napoli, është Interi, Fiorentina edhe Lazio. Sonde në mbrëmje luan Lazio me Fiorentinën, ose më falë, Napoli me Fiorentinën, dhe nesër në mbrëmje luan Interi me Lacion. Fitueset përballen në finale që do luhet pas disa ditësh, po prap në Arabi. Kështu që për mua këto ndeshje nuk përbëjnë rëndësi, për sa kohë nuk E kuptoj. Nuk